Një valixhe dyshimtë pranë RTSH-së ka bërë që policia të rrethonte mesditën e së dielë zonën në rrugën Ismail Qemali duke sjellë edhe evakuimin e banorëve në një perimetër prej rreth 200 metrash. Por pas shpërthimit të kontrolluar të kryer nga ekspertët xhenierë, rezultoi se ishte një alarm fals. Në çantë policia gjeti mbeturina dhe qese plastike. Fillimisht policia rrethoi vendin e ngjarjes dhe më pas evakuoi banorët deri në mbërritjen e specialistëve xhenierë të Reneas, të cilët kryen edhe shpërthimin e telekomanduar. Ndërka e shetuesit ka nisur veprimet për të identifikuar personat që kanë lënë valixhen aty. Policia dyshon se dy personat e kanë lënë qëllimisht valixhen aty për të krijuar panik, ndërsa nuk përjashtohet edhe mundësia që valixhja të jetë harruar. Specialistët xhenierë kanë kryer fillimisht ekzaminimin me skaner të valixhes, gjithashtu kanë sjellë në vend ngjarje edhe një qen antieksploziv. Dhe sipas ekspertëve në të dyja rastet nuk ka patur shenja për eksploziv. Pavarësisht kësaj, specialistët kryen një shpërthim të kontrolluar. Ky është rasti i tretë i ngjashëm i alarmeve false në Tiranë në 24 orë, ndërsa të shtunën e javës së kaluar, policia kreu një shpërthim tjetër të kontrolluar në parkun Rinia, ku një çantë ishte lënë qëllimisht nga një person që u arrestua nga uniforma të blu.